O, lovon, da desha dhe mjetë dunami palutikon. Pa tha, jem ngosht të fa, nëse mëjmë e të një mune zala, po, pa tha, një ka palëmi teshat. Më ka këshur mu njerë, dha, kur një ka këshur e zana, kur një ka ati me të me këshur. Pa, pa, pa tha, se ku me di sorrën, dha, ti këto dha, shumë që palë, pa tha, dhe, jem njeri maj lumë të një bot, dhe t'janë zi jetën deri, dytën, kur largomi një, yes! Qafirit, zullëmqarit. Besë, ish pas një gava të të tërmoni, që është të rrëgë. A tërë që së më gjithë? Ja, pa, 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 ish një gava të, ish kri. Ne, ti që ka e kishtë këta? Ish kri, pa, pa. Ja, më di që më rrëmë, ti më rrëmë. Po ti, ma. Kush? Ti, ma, ti. O, më tremë, o pasha që të ujë, që ka për zote. E shenë njësër ku të ashtim procedurë të rrëgën. E shë ta veti dhe këtë fërë, kur ta zomi, kur ta zomisin, kur ta zomisin pa sharkë, e shë shkaj bëjë. Ti thonë, ti e konë me së motra e ma, se... Po, po, e bukur, po, ama për jatë s'ke, për jatë. Për gëmone, bojmë lafë. O, Allah të falim. Gjo, gjo, e buci e portë e fare. A di pse? A di pse? O dje, o dje. Ti sa? Ti e shërë si kumë.